Partia Zoran Zaev në koalicion me Partin Shqiptare Besa është fituese zgjedhjeve në Maqedoninë e Veriut. Ky është rezultati pas numërimit të pjesës më të madhe të kutive. Ky koalicion ka siguruar 36% të votave ose 46 deputet. 5 deputeti përkasin Besës së drejtuar nga Bilal Kasami. E djathta përfaqësuar nga VMRNO, DPMNE e Kristian Miçkovic, renditet e dyta me 34.8% të votave, që përkthehet në 44 mandate parlamentare dhe mbetet sërish në opozit. Ndërsa Partia Shqiptare Bashkimi Demokratik për Integrim u rendit e treta me 11.3% të votave, ose 15 deputet. BDI renditet e para mes partive shqiptare dhe pritet të jetë vendimtare për formimin e qeverisë së re. Bashkimi votave të Zaevit, Partiz Besa dhe Partiz Shqiptare Bashkimi Demokratik mund të formoj qeverin pasi të treja bashk bën 61 deputet. Me zyrtarizimin e rezultatit, presidenti vendit do të mandatoj sërish Zoran Zaev për të formuar qeverin e re. Zgjedhjet shënuan një arritje për shqiptarët në Maqedoninë e Veriut. Ata kanë 33 deputet, duke thyer edhe rekordin e zgjedhjeve të 12 viteve më parë, kur kishin 29 deputet. Këto zgjedhje u zhvilluan në një situatë veçantë në mes të pandemisë.